publikohet raporti i Komisionit Europian për Kosovën. Haradinaj kundërshton media serbe. Shoqata e të verbërve debaton ligjin për të drejtat e tyre. Kosova ka arritur progres në procesin e liberalizimit të vizave, megjithatë mbetet ende punë për t'u bërë, thuhet në raportin e dytë të Komisionit Europian për Kosovën. Në raportin e publikuar sot, Komisioni konsideron që Kosova ka arritur progres, megjithatë kërkohen përpjekje të mëtutjeshme për të fituar udhëtimin pa viza për qytetarët e saj. Raporti vlerëson progresin që Kosova ka arritur në secilën fushë të udhërrëfyesit për viza dhe jep një numër rekomandimesh për qeverinë e Kosovës, ku në veçantë seket nevoja për angazhim për sistemin informativ për viza, pavarësinë e gjyqësorit dhe luftën kundër korrupsionit. Komisioni Europian është i gatshëm të ndihmoj ata në përpjekjet e tyre për të pasur progres konkret në vend, është shprehur komisionerja për çështjet të mbrendshme, Cecilia Malmström. Që nga viti 2012 ka pasur një rritje të madhe në trafikimin e njerëzve nga Kosova dhe një rritje të konsiderueshme të numrit të aplikacioneve për kërkim azil nga qytetarët e Kosovës në shtetet antare të BE-s. Komisioni rekomandon hapa të mëtejshëm nga ana e Kosovës për zbutin e rrezikeve në fushën e sigurisë dhe migrimit nga liberalizimi i potencialit vizave. Dialogu për liberalizimin e vizave ndërmjet Komisionit Europian dhe Kosovës ka nisur në janar të vitit 2012 dhe ky dialog është një proces i bazuar në merita. Disa media nga Serbia, të cila duke u thirrur në burime diplomatike në Bruxelles dhe në raportin ende të papublikuar të prokurorit Clint Williamson, kanë spekuluar për mundësinë e ngritjes së akt akuzave për 6 deri në 10 ish-pjestarë të UÇK-s, në mesin e të cilëve është përmendur edhe Ramush Haradinaj. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ka reaguar sot duke thënë se sikurse edhe deklaratat e KMLDN-s, të cilat kanë qenë të sponsorizuara nga kryetari i qeverisë së tanishme, edhe këto lajme që qarkullojnë janë të porositura e të sponsorizuara nga personat të caktuar, të cilët po mundohen të zhvendosin temën në kahun tjetër. Këto komente, kryetari AK-s i bëri pas takimit të sotëm të liderve të blokut LDK-AK Nisma, ku ata biseduan për gjendjen e krijuar pas vendimit të gjukatës kushtetuese për pezullimin e zgjedhjes së krye parlamentarit, deri në vendimin final i cili duhet të merret më së vonë deri më 18 shtator. Kosova rrezikon që deri në fund të nëntorit të jetë pa kuvend funksional dhe pa qeveri të re. Edhe përkundër pezullimit të punës së kuvendit të Kosovës, deputetët do të marrin rrogat e tyre për afër 2 muaj pa punuar fare. Me vendimin e gjykatës kushtetuese për të pezulluar postin e Isa Mustafës si kryetari i kuvendit të Kosovës, e bën të pamundur edhe punën e deputetëve të rinj. Sekretari i kuvendit të Kosovës Ismet Krasniqi ka thënë për lajmin piknet se deputetët paguhen që nga momenti i dhënjes së betimit të tyre si të zgjedhur të popullit. Shoqata e të verbërve debatoi sot rreth disa neneve të ligjit për të verbërit, që e implikojnë drejt për drejt qeverinë lokale për zbatimin e tyre. Kryetari i shoqatës e të verbërve të Kosovës, Megjed Foniqi, tha se janë tri nene ato të cilat e bëjnë përgjegjëse komunën në krijimin e kushteve më të mira për të verbërit dhe qytetarët me të pamur të dobësuar. Qëllimi ose fokusi i këtij debati është përqendruar pikrisht në nenin 6, 8 dhe 15, i cili drejt për drejt afekton në kuvendin komunal të Ferizajnë këtë rast për zbatimin e ligjit në përpikri. Është fjala të lirimin nga tatimi në pronë, neni 6, neni 8 është strehimi, krijimi kushteve për strehim personave të cilët ka nevoj nga radhat e verbërve, dhe regulimi infrastrukturës rrugore dhe i ambientit të objekteve qoftë publike, qoftë private. Do tëtë, kjo është një projekt i realizum nga Ministria Administrimit Pushtetit Lokal, që ka për qëllim qasjen e drejt për drejt tek institucionet relevante të cilat janë të obligume të zbatojnë këtë ligjë, por para prakisht duhet të bëhet hartimi udhëzimeve administrative në mënyrë që t'i obligoj kuvendet komunale për zbatimin. Ndërkaq, kreu i shoqatës ferizajase për të verbërit, tha se i gjithë ligji ka krijuar lehtësi për këtë kategori, por emergjente për të verbërit në Ferizaj është rregullimi infrastrukturës dhe mundësisë për qasje.
Me infrastruktur nuk jam i knaqen absolut. Heç nuk jam i knaqen përveç një sheshi që është absolut nuk ka kurrë tjetër. Unë si i verë këto në shumitën e rastë, po kam të shirë të vi edhe vetë në zyre, po aja drejt nuk mu lejuhet, se s'moj me orë, se deri këto me orë dhe gjanë një qënë pengesa i ki. Edhe vetë kuvendi komunal nuk ka qase për personet vetë. Personet tjerë, se personi i verëbër, nëse e kapë me përdojra, e ka mundësi me shku ku dush, po unë po flasë në përgjithësi për gjithë personet me aftësitë kuvizume, edhe kuvendi komunal nuk ka qase. Kreu i shoqatës së të verbërve ankohet për mungesë të kushteve dhe të përkrajes nga komuna e Ferizajt. Ankesën e tij më së miri e ilustron kjo pamje e oborrit ku vepron kjo shoqatë. Komuna e Ferizajt numëron rreth 400 të verbër apo me të pamur të dobësuar. Ky është lumi Shtimjanja, i cili kalon përgjatë qytetit të Shtimës, e që dikur me pastërtinë e ujit të vet ishte edhe destinacion për peshkatar nga rajoni. Për ta kthyer këtë imazh të lumit, qeveria lokale e Shtimës ka vendosur që në një projekt të nisur ta çojë edhe më tutje. Drejtori infrastrukturës në këtë komun paralajmëroi se do të fillojë faza e dytë e zgjerimit dhe pastrimit të shtratit të lumit, si dhe do të vendoset kolektori për jetën e kanalizimit. Ky projekt, i cili po realizohet me buxhet të komunës së Shtimës dhe me një donacion nga Komisioni Evropian, kap vlerën prej 160.000 euro. Në këtë projekt realizojmë shumë qëllime, dhe më nëndë parë është eliminimi i fyteve të ngushta të rrjedhjes së ujit, pastaj krijojmë hapësira për qytetarë në të dy anët e lumit, do të ketë qytetore, do vendoset edhe gypi apo kolektori i cili i mbledh ujrat e zeza, ku gjitha lagjet apo edhe vendbanimet të cilat e kanë derdhën këtu, do vendosin në kolektor në një vend dhe pastaj do përcillet në pjesën e poshtë në drejtim të fshatrat e rrafshit. Ky investim, i cili mund të jetë edhe modeli projekteve të ngjashme për komunat e tjera, u tha se është pëlqyer nga shumë vizitor institucional që ka pasur Shtimja kohët e fundit. Natyrisht që mendojmë që po, domthonë do të jetë një model edhe shpesh kemi vizita të zyrtarëve të tjerë të komunave që e marrin si model këtë projekt në komunën e Shtimës, i cili është filluar vitin e kaluar dhe tani këtë vit po vazhdon dhe jesë mbesur me shpresë që edhe në vite tjera do vazhdon. Drejtues të Shtimës njoftuan se aktualisht në këtë komun janë duke u realizuar projekte që kapin vlerën prej rreth 5 milion eurosh me buxhet të komunës dhe donatorëve ndërkombëtar. Një vendim i vitit të kaluar për pagesën e ceremonisë së varrimit për qytetarët e Ferizajt në 6 mujorin e parë të këtij viti ende nuk po zbatohet. Sipas të gjitha gjasave, edhe këtë vit ky vendim do të mbetet vetëm në letër. Kështu tha sot drejtori Fatmir Azizi, tek po raportonte para gazetarëve për punën e tij që nga emrimi si drejtor i shërbimeve publike të komunës së Ferizajt. Azizi tha se ky vendim nuk mund të zbatohet për shkak që komuna si vjet nuk ka buxhet për këtë shërbim. Po ne kur ke marrë në qeverisje kem gjetur vetëm 20.000 euro që janë planifikuar për shpenzimet e varrimit. Ato e di që parafërsisht tash kjo është punë në të kuptim e perëndis, po dikon 5 vdekje mëna ditës janë komplet territorin e komunës Ferizajt, se këtu përfshihen edhe fshatat, mesatarja. Edhe një buxhet për 20.000 euro, ne nuk kemi guxuar të hyjmë kësaj loje, për arsye se mëna e muajit ishin shpenzuar këto mjete dhe atëherë në shtetor. Po, kryetari është i njoftuar me këtë çështje, është mungesë buxheti, thash. Po ne për planifikim për buxhetin 2015 do ta fusim këtë dhe qytetarët e Ferizajt me siguri që do të paguajnë prej 1 janore 2015 për pagesat shpenzimit të varrimit. Në këtë konferencë me gazetar, drejtori njoftoi se që nga fillimi i vitit zyra e tij ka arritur të paguaj 280.000 euro nga 368.000 euro të borxhit që ka trashëguar prej qeverisjes së kaluar. Azizi vuri në pa edhe vështërsit me të cilat balafaqohet drejtoria e tij në mungesë të inspektorëve. Ky drejtor e pranon që pastërtia e qytetit lë shumë për të dëshiruar. Unë kam kërkuar direkt kryetarit komunës që të shtoj numrin e inspektorëve. E dim që limitet nuk lejojnë për qeverisë, por ne kemi mundësi prej mrena bëhet. Tu e di që Prizreni një shtet ka dikon 6 inspektor komunal. Ka inspektor të veçantë për pastrimin e rrugëve dhe për
menaxhimin e mbeturina. Besoj që me një tarme shumë të afërt ne si detori do të punsojmë dy inspektor komunal vetëm për pastrimin e rrugëve dhe menaxhimin e mbeturina. Këta do të keni do të jenë inspektor të veçantë që të mirën vetëm me këtë temë. Dhe me një urdhënisë kryetorit, inspektorët kanë drejt të gjobisi në vend gjorës qytetar. Edhe pyë thomë me sinqeritetin më të madh që këto do të realizoj shumë shpejt. Për ndryshe, ne si qytet se meritojmë këtë gjendje që farë është qytet. Të fajsu prej vetë vetës, kompaninë, pastërtia, po dhe qytetarë nuk bën milononash. Kjo drejtori u krenua se gjatë qeverisjes Farça, komuna arriti t'i largoj sorat nga rruga kryesore qytetet. U tha se për largimin e tyre, janë bler disa mjete që janë vendosur në përpem. Ky projekt, komunës i ka kushtuar 4.000 euro. Këta fëmijë nuk do të shtyhen për ulsen e krye parlamentarit të tyre, sepse parlamenti i fëmijëve që po themelohet në Ferizaj, ka për qëllim të mbroj dhe avancoj të drejtat e voglëshve të komunës son. Malbora Krajku, nga OJQ Iniciativa 6, thot se me asamblen komunale të fëmijëve, përveç që ndihmohen të drejtat e fëmijëve, aty mund të ngriten edhe çështje të tjera me interes për këtë kategori më vitale të shoqërisë son. Ne kemi një projekt në bashkëpunim me Save the Children, që ka të bëjë me krijimin edhe funksionalizimin e asambleve të fëmijëve në 7 komunat të Kosovës, tu fillu prej Prizren, Gjakov, Pej, Prishtinë, Ferizaj, Gjilan dhe Mitrovicë. Sot pra kemi themelimin asamblesë të fëmijëve në Ferizaj, prezenti kemi 42 fëmijë, do të thonë që janë pjesë e asamblesë komunale të Ferizajit, janë të përpërpe 7 shkollave të qytetit Ferizajit, dhe sot është hera parë, mesa e di sa ku marr informata që formohet asambleja komunale e fëmijëve në Ferizaj, kështu që këta fëmijë sot do të shënojnë histori për qytetin e Ferizajit. Fëmijët asambleist janë të bindur se përmes këtij grupimi, ata përveç që do të mbronin të drejtat e tyre, gjithashtu do të përfitonin edhe përvoja të reja. E po kjo pasi siç e tha dhe trajneria jon, kjo është hera e parë që Ferizaj, domethënë po shënon histori dhe unë shpresoj që të gjitha asambleistët këto do të bëjnë të pamundurën që të fëmijët në Ferizaj të ngrisin zërin e tyre të tregojnë kush janë. Shpresoj që do të bëjmë shumë trajnime të ndryshme ku do të përfitojmë shumë gjëra të ndryshme të cilat do të ndihmojmë edhe fëmijët edhe nxënësit e Ferizaj që të ballafaqojnë problemet e tyre me të drejtat e tyre. Ndërkaq në kryesinë e kësaj asambleje u zgjodhën Olsa Fejzullahu, kryetare, Liamra Haliti dhe Albin Berisha nën kryetar, Pranvera Bytyqi, sekretare dhe Qendresa Emini, arkatare. Kjo iniciativë është mbështetur edhe nga Drejtoria Komunale e Arsimit në Ferizaj. Në fshatin Gërlis të Ferizajt, të mërkurën është gjetur një foshnje e braktisur. Policia rajonale e Ferizajt e konfirmoi vërtetësinë e rastit, edhe pse nuk e kishte parë të udhës ta publikonte atë. Foshnjën e braktisur afër një marketi e kishte gjetur një kalimtare e rastit, e cila duke mos gjetur prindrit e foshnjës, lajmëron policin. Vajza e vogël së pari u dërgua në spitalin e Ferizajt, ku mjekët kontrolluan gjendjen e saj shëndetësore dhe më pas e transferuan atë në Strehimoren për fëmijët e braktisur.